moment, Arestina Skënderi e ka ndjekur seancën dhe na sjell të gjitha detajet. Arestina, çfarë ka qenë, cila ka qenë dje tema kryesore e debatit politik në sallën e kuvendit? Mirëmëngjes Denisa, në fakt duhet të thënë se ditën e ndjeshme parlamenti ishte cilësuar pra seanca plenare për të sjellë të gjitha ato problematikat e qytetarëve nga një javë më parshme, e cila ishte cilësuar si një javë gjelbërt ku qytetarët duhet takonin parlamentarët, qoftë demokratë dhe socialistë, në më pas të përcillin problematikat e tyre. Sigurisht pati dhe nga ata deputetë të cilët i mshuan, i lëshuan pra shumë rëndësi pjesës së qytetarëve dhe problematikave që ato hasin, por duhet të thënë se ditën e ndjeshme sigurisht tem kryesore ishte pikërisht sulmi kibernetik dhe shfaqje që kanë bërë hakerat iranian sa i përket disa dokumentacioneve të sipas të cilit përmbajnë persona të cilët janë të dyshuar apo të lidhur me krimin dhe që policia shqiptare i rëndit në lista. Ka qenë pikërisht kryeministri Rama i cili në fakt ka hedhur poshtë çdo akuzë nga opozita që sipas të cilit sistemi MMX i policisë është hakeruar dhe është një nga problematikat më kryesore të vendit. Ai ka theksuar se është një fotomontazh dhe nuk ka asnjë lidhje. Rama sigurisht ka hedhur edhe akuza shumë të mëdha ndaj deputetëve të opozitës, duke cilësuar se janë ata pikërisht që japin kaq shumë rëndësi dhe kaq shumë detaje për të bërë dhe për të bërë le të themi një kaos në politikë dhe jo vetëm, por edhe në parlament në lidhje me këtë situatë, pasi sipas kryeministrit hakerat iranian nuk kanë arritur që të marrin informacionet që duan. Pra sipas tij, të gjitha ato lista që ishin publikuar dje në Telegram nga Home Justice ka qenë pikërisht të lidhura për njëra tjetër nga një montazh dhe duke bërë kështu që të mos jenë të vërteta. Ndërkohë që pikë tjetër kryesore ishte edhe financat debat, në fakt që sollin parlament ishin financat ruse në Partinë Demokratike. Kryeministri Rama dhe Taulant Balla kanë hedhur akuza ndaj Salih Berishës se edhe ai ishte në dieni të financimeve ruse që ishin në Partinë Demokratike dhe këtyre parave të cilat më pas zoti Berisha ndryshoi pra edhe qendrim duke thënë se nuk ishte në dieni dhe ditë radhëshme sërish Salih Berisha i ka bërë thirrje Lulzim Bashës nga seanca plenare që të vijë përballë Komisionit të Auditit në Partinë Demokratike dhe të japë shpjegime për mënyrën se si ka ndodhur kjo dhe të ndahet një herë mirë Partia Demokratike dhe nga interesat personale të Lulzim Bashës. Edhe energjia elektrike sigurisht mbetet një pikë nxehtë ku deputeti Helidon Bushati dhe ministra e infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku patën një përplasje sa i takon vendimit që bëri qeveria pra për të shtyrë dhe njëherë fashën për 800 kilovator për qytetarët dhe duhet thënë se në fund Taulant Balla dhe Salih Berisha patën sërish akuza ndaj njëri tjetrit e rikthyen orët e vona të parlamentit çështjen e energjetikës duke hedhur akuza Salih Berisha për qeverinë aktuale se ka kryer një tender për 2 orë dhe ka shkaktuar dëm miliona euro nga taksat e qytetarëve dhe Taulant Balla ka risjell edhe njëherë një komision hetimor që është ngritur vitin më parë ku i ka kujtuar Salih Berishës se dhe me vot të Ilir Metës, atëherë Salih Berisha do duhej që të ndiqej penalisht në lidhje me një nga aferat siç e kanë cilësuar në atko socialistët sa i përket energjisë elektrike. Arestina, mund të themi që jemi ende larg etheve të fushatës elektorale apo jo? Të gjitha ato që edhe një ditë më parë kanë qenë në fokus të debatit në kuvend janë çështje të aktualitetit politik. Apo jo? Po, e drejt, kanë qenë çështjet e aktualitetit, ndërkohë që përsa i përket zgjedhjeve vendore të 2023-shit, ditën e djeshme, zoti Berisha jashtë parlamentit është pyetur nga gazetarët në lidhje me ato çka burimet e tyre kishin thënë se zoti Velia është rikonfirmuar sërish nga kryeministri Rama në krye pra për si kandidati i socialistëve. Po, e drejt, për Bashkinë e Tiranës, por zoti Berisha ju kthye sërish me një pyetje duke thënë se ai ishte Velia ai që vendosi Ramën apo Rama Veliaj. Pra duke lënë të dyshohet që sipas tij Veliaj, pra kryebashkiaku i Tiranës, është duke i bërë presion kryeministrit pasi sipas zotit Berisha ky i fundit ndodhet në hetim ndërkombëtar. Dhe kjo është një nga arsyet që sipas tij zoti Rama është në vështirësi të mëdha përballë kryebashkiakut të Tiranës, ndaj edhe rikonfirmimi i Veliajt nuk vjen pra nga Rama, por nga vetë ai për shkak të frikës që sipas zoti Berisha duat ta citoj këtu, që kryeministri ka nga zoti Veliaj. Ndërkohë që Berisha bëri të ditur që me aleatët këto 2-3 ditë do të ketë një takim me të gjithë aleatët e spektrit të opozitës, pra qoftë partit parlamentare, por edhe ato jo parlamentare që nuk kanë marrë mandat dhe nuk janë futur dot në parlament dhe do të
vendosin për modalitetin sa i përket kandidaturës që opozita do të ketë në këto zgjedhje, a do të jetë primaret që do të përfshijë vetëm Partinë Demokratike, apo do të jenë edhe aleatët që do të propozojnë për mënyrën se si duhet të mbahen këto primare dhe duhet të përfshihen edhe të gjitha ata persona që i mbështesin, pra jo vetëm demokratët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike. Cila do të jetë formula e bashkëpunimit. Dakord, pas pak do të flasim për këto zhvillime edhe me pedagogen e komunikimit Elira Gjoni. Arestina, të falenderoj për raportimin, sigurisht të tjera zhvillime pritet nga kampi opozitar, për cilët do të raportojmë edhe gjatë ditës.